Atë pse keni frikë nga kjo gjë? Pse do kjo do shkaktoj përçarje? Kemi frikë nga shteti. Ashtu kjo vjen nga Islami. Kemi frikë nga çoptimi i shtetit. Kemi shumë disbalanca në logjikë në atë që thoni. Jo, tani, mirë, mirë, po, jo, për të argumentet e tua tani. Pse ti je dakord për të qenë shtet? Ja pra, e para nuk qëndron që do ketë përçarje, sepse ta thash. Do ketë përçarje. Doktrina po pse dakord që të ketë shteti herë, vetëm hallin e përçarjes keni? Jo, jo, prit më do dalë të tjerat. Po jo, më është edhe territori, është edhe territori. Një pjesë e përçarjes do merrem me vesh. Në radh, po. Në radh. E dyta, ky nuk është shtet në konceptin që ne njohim, që ka ushtri, që ka diplomaci, që do ketë ekonominë e tij, do ketë popullin e tij, do ketë territorin. Po ku do e përcaktosh ti tani si duhet shteti? Ti thua shtet jam dakord, po jo kështu si dua unë të shtetin. Jo, si e përcaktoj. Po çfarë pra? Ka rregulla. Prandaj duhet të. Kto janë rregullat shteti? Kjo pra, ky është ai që bën shteti. Si Vatikani, po Vatikani ka gjandarmeri, ka dhe polici i Vatikanit, ha? Miliarda janë rrojtë Zvicrës që ruajnë. Shteti sovran vendos vetë se çfarë bën me territorin. Po baba mund të ja dy policat ato që dje kanë filluar me vu policë derën nuk janë njëri me hyj. Edhe domenin e ndryshuan në Bektashi State. Do veproje, do veproj si shtet. Se kam përshtypjen, unë jam vetëm i kam marruar për shkencë politike, më lejoni ta them konceptin e shtetit. Okay, nuk do jetë në shtetin që ne njohim. Nuk do ketë ushtri. Nuk do ketë ushtri, nuk do ketë shërbim sekret, nuk do ketë banka, nuk do ketë policia sekret. Ku e din ti? Jo, ka thënë baba Mondi këto. E di, sepse po të shikoni, ju duhet lexoni më. Atëherë vim tek ajo që po them unë. Është thjesht një alternativë ndaj Islamit që kemi. Është urdhri sovran Bektashi. Po urdhri i Maltës nuk quhet shteti i Maltës, shteti i Maltës është gjë tjetër, urdhri i Maltës është gjë tjetër. Shtet simbolik. Shtet simbolik, çfarë do thotë? Nuk ka shtet simbolik, a mund të lutem. Po ka, urdhri i Maltës është i tillë. Urdhri i Maltës është. Fal, Arbër, si mund të jetë shtet simbolik? Urdhri i Maltës nuk është shtet. Ja, le ta gjej. Urdhri i Maltës është i tillë. Më beso mua, urdhri i Maltës nuk është shtet. Shtet është Malta. Malta urdhri i Maltës është thjesht murmurëllohet një urdhër simbolik. Urdhër brenda Vatikanit jam unë. I cili si model edhe unë pajtohem me ty që konsiderohet urdhër. 1950 shtete. Ka përfaqësuar kamera ka dukur. Arber, a ke qenë Arber? Urdhri. Bëj një pyetje. Urdhri. Arber, bëj një pyetje të lutem. Një fal të lutem. Një pyetje, një pyetje Arber. Ke qenë ndonjëherë në jetën tënde në Maltë? Kam qenë. Jo, a ke pasi është ndërtuar Malta? Po Malta është tjetër gjë më vështirë. Po më që pse ka atë urdhë? Është urdhri karrosian. Jo, më urdhri. Çfarë flet më burrë? Ke qenë, ke qenë. Jo, më të më thon. Ju do dish historinë e Maltës si dish se është urdhër. Ai nuk do pranon të ftesën vitën e misionit, sepse ishte pikë e mirë. Nëse doni të bëni një intervistë Arbrin, bëjeni. Jo, intervistë Arbrin po marrim. Ju jeni bindur i lirë që keni folur. Urdhri i Maltës. Ka lidhje fare me Maltën. Dgjoj. Ata janë kundërshtarët e Maltës. Më takon mua si teolog të flas një pjesë më tepër. Po pra, nuk di vetëm se ke folur se ka dalë gjithë shtretë, kanë gjetur shtretë në Maltë. Ke kohë sa herë ke dashur dhe për çfarë do të them? Nuk është problemi atje. Unë jam dakord me idenë. Ju shqetëson krijimi i një ka asnjë argument më kot, e kupton? Nuk më pëlqen mua dhe kaq. Ja, ky është argumenti që po thon. Unë po përpiqem të ofendon në atë lloj forme që s'kan argument, se ti dhan argumentet kanë kemi më shumë se Arbër, faleminderit që po na drejt. Faleminderit që po shpreh sikur të ishim mbledhur këtu pleqtë e kryes dhe po bëjmë bisedë tani. Arbër, tani edhe autobusi kuçi tani. Ja të themi edhe ne ty, humor pas ke humor policës vllai. Po pra, ta dëgjoj pas. Pas ke humor policës, por nuk shkon. Shiko, unë kam përnder dhe po të kisha humor policës. Po pra, dhe ne kemi përnder, të jemi në të jemi këtu ku jemi. Dhe logjik si kjo. Mos ke humor policës. Mirë. Ju s'po thoni asnjë gjë. Ju flisni s'po thoni asnjë gjë. Po pra, Arbër, ke shumë gabim. Zotë Mushafi bazonte përçarjen mos zotri vetëm ti. Po thoni. Vetëm ju mund të bini kampanat e alarmit. Po kur prishen ekuilibrat, kur prishen balancat, normal që do ketë përçarje, sepse prishen balancat kur i jep një status të veçantë, një bashkësie të caktuar fetare, që po të themi doktrinisht nuk duhet, domethënë, nuk mund të qëndrojë në këmbët e veta pa doktrinën mëm që është Islami. Kur të themi që ne kemi bërë një kemi një formulë që ka funksionuar dhe funksionon prej shekujsh në këtë shoqëri, të ti themi gjitha këto dhe ti na thua, ne të themi me krijimin e këtij shteti vetëm kaq do të mjaftonte që ne të thonim nuk na duhet ky shtet.
Ndërsa ju thoni s'keni argument. Pastaj le të flasin ekonomistët, le të flasin ata specialistët e antikrimit të organizuar, le të flasin specialistët e antiterrorit, le të flasin shërbime specialistët e shërbimeve sekrete. Ku një shtet i caktuar duro lutem. Një shtet i caktuar. Ja ta them unë ty një. Edhe një herë, një shtet i caktuar me të tilla atribute që do jepen ka të drejtën e Zotit, të drejtën ligjore, quajeni si duash, të drejtën konstitucional, kushtetuese të vetën që të veprojë si entitet i pavarur. Dhe nuk do pyes fare për besnikrinë e qytetarit të tij ndaj Shqipërisë, por Bektashiani, vllai jo Bektashian, do ketë besnikri jo ndaj Shqipërisë, por do ketë një besnikri të re, që është besnikria ndaj shtetit të vet. Jo ndaj besnikria ndaj shtetit am. Nuk qëndron kjo që thua. Tani të sqarojmë pra edhe një herë. Se mund të ndodhë kjo? Po kjo përderisa, po merr për si. Pse si nuk ka më shumë besnikri ndaj atij? Sigurisht, ti ke pyetjen në politik, në partinë politike, në parti, në një X parti politike të madhe, ha? Dhe pyetjes, nëse e doni më shumë partinë apo Shqipërinë, shumica e politikanëve të njohur ju përgjigj, unë dua partinë. Pra, ç'është kjo tashti? Jo më të themi kur bëhet fjalë për një parti politike, që nuk cenojnë as pak interesat e shtetit. Dhe për të çuar më tej. Do japësh informacione vetëm një moment, Arbërt, aty ta dëgjoj dhe zotin Bushati se ka kërkuar në disa raste të flasi, po. Dhe që për të çuar më tej, ka pasur edhe një debat ndërfetar, që kush do të vendosi përpara, fe atë dhe apo atë dhe fe? Dhe pastaj doli ajo filozofia që mbi të gjitha ne kemi atë dheu, ne kemi Shqipërinë. Tani unë jam dakord plotësisht me të. Jam dakord edhe me të gjithë ata që shqetësohen për sa i takon problemit të krijimit të një shteti brenda shtetit tonë. Unë shqetësohem seriozisht, si ka mundësi? Tamam shqetësohem edhe për vëllezërit edhe motrat tanë Bektashi. Janë shqiptar, flasin shqip. Se të shkëputan? Po çfarë gjuhë do ketë ai shtet? A ti të mund të tekët edhe tot ai ta bëjmë arabisht gjuhën, fjala vjen, po them unë. Ë? Edhe kryegjyshin ta marrim nga Irani tash. Ta marrim me kod dëgjon anë këtej. Tash janë ca gjëra që ne mirë, mëse ne nuk e dim të gjithë detajet se si do jetë, se ne po e pa. Çdo që derisa i nderuar për shtati, po bëhet fjalë për shtet. Shtet, shtet. Më fal. Ai bën çfarë të doj. Nuk është se i di vetëm marbri se si është koncepti i shtetit, ëh. Gjithë e dim. Është edhe pak helm kur thua do na vi nga jashtë, ai që do na drejtoj. Jo, nuk është edhe helm atje. Ai marbër kam mund bëj një. Nuk është fjala për servilizëm, po këtu ekziston kjo, mund të ta kuptojë. Është edhe gjithsesi ndaj kujt po sillet. Do të them një episod. Se, këtu duhet të jesh në radhë të parë duhet të jesh patriot këtu. Në radhë të parë duhet të duash atë dheun këtu. Në radhë të parë duhet të duash Shqipërinë. Pastaj kryetarin e partisë apo kryeministrin. Qartë. Unë tash nuk kam asnjë gjë me kryeministrin tim. Dgjoj. Unë e pranoj si kryeminist të shtetit tim. E pranoj, sdo gjë tjetër ai. E pranoj. Ama nuk jam dakord dhe e them që s'jam dakord me gjë. Po shumë mirë. I them po, zoti kryeminist. Mirë është që ne ta ngrejmë, domethënë. Si duhet të quhet servilizëm rasa? Ne duhet ta ngrejmë. Dakord, se për shtetin. Jo. Nuk spejtemon aty ndaj dëgjatorit. Shiko, nuk është rrezik për mua që Arbi është dakord. Ai po ka një problem që do të dëgjojnë, fal, mos më ndërprit. Atë gjën, atë dëgjojnë për shembull, gjithë ato siç po na dëgjojnë ne, e dëgjojnë gjithë ato njerëz. Edhe ato njerëz e përcaktojnë. Kush është domethënë ai që do më shumë atë? Ai? Apo ne që jemi këtu? Se modeli i Shqipërisë është shumë i rëndësishëm. Në vitin 2003, pas ngjarjeve që kanë ndodhur, por edhe të konsiderojmë xhelozinë e Binjakut për të mbrojtur këtë zonë, nuk kanë problem. Absolutisht. Kjo xhelozi është e keqe. Interesant.